përshëndes e ju kërkoj ndjes për ndërhyrje. Ne vim nga një kompani lulesh dhe surprizash, edhe jemi sot këtu për një vajzë të shtëpisë së porajve që nuk ka patur mundësi të gjendet në këtë gzim familjar. Ndaj, na ka autorizuar ne të bëjmë një surprizë për atë çiftin e bukur që ndodhen aty. Mandorella, i dashur vlla, pata dëshirën e madhe të merrja pjesë në këtë gzim të veçantë të familjes dhe në ditën tuaj më të lumtur, por e pata të pamundur. Gëzim të madh përjeton sot familja jone madhe. Ndjej edhe unë të njëjtin gëzim, dhe pse jam larg, por me shpirt dhe me zemër jam aty. Nga thellësia e zemrës uroj jetë të lumtur. Ju përqafoj me mall, unë, motra, Blerina, miku Akili, Besa Alkida, Lipat Alkeo dhe Arkimeti. Thank you.
sigur.